Kan kaluar më shumë se 2 vjet nga përfundimi i punimeve në portin e ri të peshkimit në Durrës, por pavarësisht se i është përfunduar, ai vazhdon të jetë jashtë funksionit për të cilin u projektua. Për ndërtimin e këtij porti janë investuar 11 milion dollarë të siguruara nga një kredi e Bankës Islamike dhe një pjesë nga buxheti i shtetit. Pavarësisht kostot, peshkarexhat e kanë të pamundur që të ankorohen në barginat e tij, pasi ato janë të papërshtatshme për këtë qëllim. Ai sot shërben për parkimin e disa jateve dhe varkave private, por jo për peshkarexhat. Një vit më parë, ministri i bujqësisë Panariti deklaroi nga Durrësi se do të ndërhyet për përshtatjen e bankinave të portit në mënyrë që të mundësohet ankorimi peshkarexhave, por deri më sot nuk është bërë asgjë. Porti i vjetër nuk garanton siguri për flotën e peshkimit dhe sa herë që deti përfshihet nga stuhit, peshkarexhat rrezikojnë fundosjen për shkak të përplasjes nga tragetet që ankorohen fare pranë tyre. Diçka e tillë ndodhi edhe një javë më parë ku një traget për paksa nuk fundosi 3 peshkatore. Ne kemi ngritur gjithmonë çështjen e kantierit detar dhe kemi pasur ngjarje reale ku anijet janë mbytur brenda bazenit portual, po edhe në det. Porti është ndërtuar realisht në një vend mjaft të përshtatshëm për të ruajtur nga forcat më dha, por është ndërtuar në një formë të tillë që nuk funksionon dot për flotën e peshkimit, duke përmendur këtu të gjitha bankinat e krijuara nga brenda dhe nga brenda bazenit portual të ri, nuk janë bankina, po janë thjesht dallkthys si brenda dhe jashtë, kështu që e bën të pamundur ankorimin e anijeve brenda portit të ri të peshkimit. Në Durrës janë regjistruar 120 peshkarexha, por vetëm gjysma e tyre ushtron aktivitetin e peshkimit për shkak të kushtëzimit për ankorimin e tyre.